edhe ka një di ura gjëndër ta me prej druni, atë thuni ka marë të bosh, edhe që këshon si jansh. A kishtrat ka gjeni qelet para, kupton, e qelet, edhe ambush, brenda 2 orë dhe që shka bo. Dome një, jo, njerës si nuk shumë kur gjam, ma të qeta shumë që di e se puna, të bosh di, e që, qëto gjam, ja.